Dëmin të bardhë, Mildred dhe Albert janë kafshët e para që dolën në orbit rreth tokës. Mind dhe shëshruesit e tyre, majmonët Patricia dhe Mike, u nisën drejt hapsirës me një raket me shpejtësi prej 3000 km në orë. Ata përjetuan ndjenjën e çuditshme të humbjes së peshës duke qëndruar me kokë poshtë në një lartësi prej 60 km. Po në atë kohë, Bashkimi Sovjetik po dërgonte në hapsirë mikun më të mirë të njerëzit, një qenë të stërvitur për këtë mision. Qeni më i famshëm astronaut, Laika, u rrotulluar rreth tokës në vitin 1957. Ashtu si të gjithë qenë astronaut të Bashkimit Sovjetik, edhe Laika ishte ndacak. Shkencëtarët mendonin se ky lloj qeni mund të përballonte më lehtë kushtet brenda kapsulës. Shtetet e Bashkuara vazhduan të përdorin majmunët si astronaut. Në vitin 1959, Abel dhe Baker u ngjitën në një lartësi prej 500 km dhe ja arritën të kthehen. Kthimi i sigurt i kafshëve u dha shkencëtarëve besim se njerëzit mund të mbijetonin një udhëtimin në hapësirë. Është inkurajuese për ne të mendosh se një kafshë mund të ekspozohet në kushtet e hapësirës, pa pësuar ndryshime fiziologjike. Prandaj me të drejtë shpresuam që ashtu do të ndodhte edhe me njerëzit. Më 1961, njerëzit ndoqën gjurmët e kafshëve eksploruese. Toka duket e butë dhe e kaltër që lundron në qiell të zi, ishin fjalët e njeriu të parë në hapsirë. Udhëtimi i majorit Yuri Gagarin, oficer i forcave ajrore sovjetike, zgjati 108 minuta. Edhe pse njeriu arriti synimin e udhëtimit në hapsirë, kafshët vazhdojnë të kenë rolin e tyre. Astronautët në hapsirë nëpërmjet kafshëve studiojnë përshtatjen me mikrogravitetin. Këta minë kanë kaluar 37 ditë në hapsirë. Gjatë përshtatjes me ambientin, ata kanë zhvilluar mënyra të reja vrapimi. Studimi i kafshëve ndihmon që të kuptohen ndryshimet tek njerëzit, qoftë në orbitën e tokës, hënës, Marsit ose edhe më largë.